Përshëndetje shikues të nderuar, po kthehemi me këndin e debatit dhe do të flasim një temë shumë aktuale ditëve të fundit. Janë bërë 6 vite prej kur gjykata kushtetuese e vendit ka vendosur që në fakt 24 hektar tokë të cilat janë marrë manastirit të Deçanit në vitin 1946 dhe janë kthyer në vitin 1997, ti kthehen prapë këti institucioni fetar, ndërkohë sigurisht prej atëherë ende vazhdon të ketë presion rreth zbatimit të këtij vendimi, janë sidomos ambasadorët e vendeve mike, ambasadorët e Kuintit që edhe ishin ditëve të fundit në manastirin e Deçanit për ta vizituar, ata vazhdojnë bëjnë thirrje për zbatimin e këtij vendimi edhe pas 6 vitesh. Kjo është tema që do të diskutojmë sot dhe në studio e kam të ftuar, fillimisht po e prezantoj kryetarin e komunës së Deçanit, zotin Bashkim Ramosaj. Zoti Ramosaj, mirëservet. Mirëservet, faleminderit. Gjithashtu, bashkë me neve është edhe Kadri Kryeziu, ish gjyqtari i gjykatës kushtetuese. Zoti Kryeziu, mirëservet. Mirëservet. Fatmir Sheholli nga Instituti për Afirmimin e Marrëdhënieve Ndëretnike, zoti Sheholli, mirëservet. Mirësuji. Dhe Arton Demhasaj, panelist i rregullt. Arton, mirëservet. Zoti Ramosaj, po e nisi me ju. Cilat janë mundësitë? Dim që jeni dhe refuzoni kategorikisht mundësinë që ta zbatoni apo ta nënshkruani këtë vendim. Fakt që jep 24 hektar tokë manastirit të Deçanit. Po, faleminderit për ftesën, ndoshta është hera e parë që këtë vit, sidomos është thoja te natyrshme dhe po bëhet në fat traditë që në muajin maj të hapet ky debat prej vitit 2016 deri tashti. Është për ju dhe zakonshme për ne që jetojmë në Deçanin, sidomos për mua që përfaqësoj institucionin e kryetarit të komunës Deçanit. Për të qeni qartë me publikun dhe për të dhënë pasqyrë në sakt të kësaj që po ndodh, ndoshta e shkon mirë që me u kthy në ne histori pak më herët. Kjo arsye pse dhe realisht ndoshta është mbarësisht në cilën dimension edhe e percepton këtë temë. Si kryetari i komunës Deçanit fillimisht unë ballafaçona me diçka që është eksistenciale për ata banor të asajone, që ka të bëjë me zhvillimin ekonomik dhe me atë sigurin ekonomike dhe standardin ekonomik të ekonomijë familjare të komunës Deçanit, e sidomos ka të bëjë nështë edhe me motivin që të rinjtë ati qyteti një vajzë dhe një djallë me pas mundësi dhe motiv për me u martu dhe me kriju familjen në qytet. Kjo ka të bëj me zhvillimin ekonomik, i cili është pengesë, kë vendim është një prej pengesave kryesore, sepse nuk e trajtojmë vetëm vendimin e gjykatës kushtetuese, ne me manastirin e Deçanit i kemi edhe një mori tjera është konteste, të cilat e pamundsojnë këtë zhvillim ekonomik. Qofshin kontestin e të pushimori athmive, qofshin kontestin e ndërtimit shëtitorës ose lombardit të Deçanit, qofshin shëtitorës prej gjimnazit në dëtim të manastirit, qofshin rrugën në zonën e veçanë mbrojtën, qofshin pronat private dhe lejet për ndërtim në ato pronat private. Tu e pas parasysh edhe këtë dimension, edhe këtë kontest, atëherë cilat janë ato mundësit që ne si komunitet i Deçanit, pa mbarësisht cilës feje dhe cilës nacionalitet i përkasim, që kemi bo për këta që të jetojmë në harmoni dhe të kemi një harmoni një bashkjetes, të ja respektu nevojat dhe kërkesat njëri tjetrit. Në këtë rast, unë e vlerësoj që qytetarët e Deçanit e kanë jep shembullin që janë qytetarë pasor, e kanë jep shembullin që e dojnë jetën dhe në qytet ka rilind jeta, se duhet pas parasysh që kemë trashegu një qytet që nuk ka ekzistu fare, pas një vendbanimi komunës Deçanit nuk ka ekzistu si tilë, ka qenë komplet gërmada, për te i dhimbjes, për te i asaj që ka ndodhë në vitin 98-99, ne kemi qenë në gjendje që me afru dorën e bashkëpunimit të bashkëtesës me këtë institucionin cili për ka historia në përket edhe neve, edhe atyre, ne kemi jap kontribut për këtë manastir edhe me ndërtu edhe me rujt. Në anën tjetër, kur flasim për procesin e vendimit gjyqësor deri të vitit 2016 që është vendimit që ka së kushtetuese, po mundona nështa me qenë ma konqes që mos me marrë shumë ko, mirë po kë e kontest ka fillu në vitin
93, e sidomos me një vendim të vitit 90, kur e ndërmarja sloga Meselinë Valev, ka marrë një të drejtë që prona e hotelit Visoke Deçan, me 528 punëtorë, me ju nëru menaxhmenti dhe me hyjë masa dënonshme. Në këtë rast, kjo ndërmarje e ka pasë një seli edhe në Prishtinë, dhe ka bon një marveshje mbi dhurimin në vitin 1993, që as normat e asaj kohe, as ligji federativ mbi shkëmbimin e pronave dhe qarkullimin e pronësisë shoqërore nuk e ka leju, e as ligji i Republikës së Serbisë mbi cilat kanë funksionuar këto prona. Bëhet fjalë për hotelin, që prafërsisht është 12 hektar, i cili ka qenë i ndërtuar me pasurinë e po të njëjtit hotel në pronën e tinej. Për të vazhduar kështu në vitin 97, kur Republika e Serbisë, Parlamenti i Serbisë e merr vendimin tjetër, ku i bashkon këto dy vendime, edhe Tapikos edhe Tiliris, dhe i ja bën dhurat monastirit të Deçanit. Kjo dhurat as për ka forma, as për ka përmbajtja, sepse çdo dhurat, çdo kontrat e duhet këtë formë dhe përmbajtje, nuk janë në standardin e duhet dhe ishtë dashtë të shpallën njën. Dhe vim në kohën, kur në vitin 1993, Republika Serbisë mundohet me ndryshu një legjë federativ, e përshka është edhe një vendim i gjykatës kushtetuese të Federatës Jugosllave në atë kohë, i cili këtë legjë është shpallë të pavlefshëm, dhe në ndërkohë, kjo legjë i cili ka funksionu dhe ka ekzistu si domos dhe në vitin 2006, me një emërtim tjetër, ka qenë në dispozicion të autoriteteve serbe me qëllime jo të mira. Krejt, kjo të e pas për asysh, Deçanin e rëndon edhe vendimi për zonat e veçantë në bojtura gjatë që s'kem që ka diskutojmë sepse kjo ka ndohë dhe rrjedh për pako sa atisori, është një farloj e çmimi që ne u dashtë me pagu për të pas shtetin, dhe Deçani po ashtu në këtë konceptin ku fillova besedën të zhvillimit ekonomik, balafaqohet edhe me një ligj që është i vitit 2012, ligji mbi Parkun Nacional, kushtetarëve të Deçanit ju mohohet të drejta me pas pronësi dhe me pas zhvillim në atë pjesë, e që është 63% e territorit të komunës Deçanit. Do të thotë nuk bëhet fjalë vetëm për një vendim, për një 24 hektar, mirë po është një shmim tepër të madhë që po e pagun komuna Deçanit dikun me më shumë se 6 vendime të një pasnjëshme gjithë cili më i keq se tjetri, e që e kanë bo atë qytet jo funksional. Në atë qytet ku nuk mundesh me pa ondra për zhvillim ekonomik, që i ka resurset dhe potencialin më të madh të turizmit në Republikën e Kosovës. Me gjitha tash, si do të veprani, të edit presionin, po edhe përmendëm Quintin, letrat e tyre, janë të paktën 4 letra nëse zgaboj deri më tani, është vendimi gjykatës kushtetuese, nuk ka se ku të ankimohet në base. A do të duhet të filloj të zbatohet kjo çështje? Unë, nështëta nuk po du më zgjatë në këtë temë, unë kam jap qëndrimin tim edhe ma herët. Kemi marrë edhe qëndrime në asamblejën komunale, kemi majtë edhe takime ose mbledhe të jarëzakonshme, ku është qëndrim edhe asamblejës edhe imi personalës i qytetarë, që kë vendim edhe kem qujtë e të ndikuar politikisht, me shumë gabime procedurale të cilat mundem edhe me i theksu një nga një në rase i him për mbajtjes, ka shumë gabime edhe juridike që realisht në precedane gjysore të papame në vendimin e gjykatës kushtetuese, dhe qëndrimi jam është që unë sekretar komune, derisa jam në mandatin sekretar komune, nuk do e zbatoj këtë vendim, si të tilë. Zoti Kryeziu, keni parë gabime në këtë vendim të gjykatës? Në vendimin e vitit 2016, pajtoheni me zotin Ramosaj? Mund të pajtoheni, shikoni. Në cilat pika nëse pajtoheni, në fakt, kanë gabu atërë? Dhe me sharu diçka, po. Vendimi që është marrë për këtë manastirë, është vendimi nga Gjykata Supreme, dhe mëse pësashme. Këto gjykata themelore, gjykata apelit dhe gjykata supremi quen gjykatat e faktit dhe hynë në kadrë të sistemit juridik të Kosovës me një legjë.
Gjykata kushtetuese është gjykatë speciale ose e veçantë, e cila ka ligjin e veçantë. Gjykata kushtetuese nuk është marrë me materinë. Gjykata kushtetuese, unë s'kam qenë atë regjistar, është marrë me disa kërkesa që ka pretendu ky personi fizik, respektivisht ky personi juridik publik, që është shkel disa të drejta. Njëra prej të drejta që ka konsideru që është shkel është mos zbatimi i vendimit të gjykatës supreme, respektivisht të dhomës posaçme gjykatës supreme, mes tjerave. Shkelet të drejtave individuale, më zbatimi i kësaj, dhe gjykata kushtetuese ka konsideruar, po mu në debatu, ka konsideruar që u shkel një drejt kushtetuese, nuk ka hinë gjykata kushtetuese në materje. Cila ka qenë shkel e drejt? Quhet parimi, parimi i sigurisë juridike. Parimi i sigurisë juridike nënkupton zbatimin e vendimeve të gjykatave në Kosovë, duke pas parasysh të gjykatën kushtetuese. Kjo është e sankcionuar me kushtetutën e Republikës Kosovës në 1916. Pastaj mekanizmi për zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese nuk ekziston. Shkohet në mënyrë ex officio. Mënyra ex officio është përmes prokurisë, se konsiderohet zinxhirisht. Konsiderohet se vepra më zbatimi i vendime, jo vetëm gjykatës kushtetuese, konsiderohet si vepër penale. E vepra penale nënkupton më zbatushmërinë e drejtësisë. A kuptoni? Edhe këtu është problemi, nuk është gjykata kushtetuese ajo që ka marrë vendim të prerë këtë drejtim, ajo ka marrë vendim në aspektin e së drejtës, garancion e drejta dhe lirive të njeriut. Sepse gjykata supreme, ku ka kërku kë, si me thonë, prifta, Igumeni, ku ka kërku me zbatu, Gjykata Supreme ka thonë nuk jem kompetent. A u kuptoni? Këtu është problemi. Kjo zbatushmëria e vendimeve të gjykatës kushtetuese edhe gjykatave tjera është parim kryesor në shtetin e së drejtës. Unë pajtona plotësisht me kryetarin në aspektin e kombit, në aspektin njerëzor, gjitha këto sene. Por është një vendim në të cilët të qanë nga shteti juridik edhe nga mos shteti juridik. Efektet mund me qenë efekte të randa, si për thotë kryetari pajtona plëtsisht, sepse nuk i përket komunitetit. Se një vendim këtë mire, dhe të thotë, a i duhet me qenë për të mirën e komunitetit. Komuniteti atyre nuk ka mundësi me prikë. Por, edhe një për du me thonë, këtë mirë, kjo të lashe, kjo problem që shtojnë, është i karakterit dërkumtar. Nuk është vetë i karakterit lokal. Me gjithatë të përmendët çështjen e veprës penale, a mund ngarkohen këtë rast për mos zbatimin e Zotit Ramon? S'pa thamë për kryetarin, po domethënë përgjithësi. Tashë kjo vepra penale, nëse nuk zbatohet. Tashë ta shpjegoj. Ky rast, na quajmë rast, është rast i karakterit religjioz, karakterit social, karakterit kombëtar dhe karakterit ndërkombëtar. Bara kryetarit, nuk është kjo. Kjo është subjekt se komuna është person juridik. Kjo është e përfaqësën atë. Po janë mekanizma tjerë që duhet me zbatu. Kjo është titular. Po mekanizma tjerë janë mekanizma në kuadër të komunës dhe në kuadër të Ministrisë së Ambientit. Ato janë ato departamente që quhen kryetar, drejtoria për pronë katastër, po këto në nivel të ministrisë. Ata duhet me marrë me zbatu, nëse dojnë, për jënë detyrushëm me zbatu. Dhe me thonë, është e detyrushëm, a është mendimi i mirë, për mua së është i mirë. A duhet me zbatu, pa tjetër, pse, së shteti është ma i masë dhe qani, po së pëzojnë. Sigurisht. A për këtë tani? Sigurisht. Tani, bile edhe kështu në mirë popullore, thashtë i ditë, marë s'kanë ku me qua ato 24 hektarë s'pi marrin shpinë e mi qunë në Serbia, petë tonë atin këtu. Këtë kjo është vishë sa për relax, po dhe më thonë, por vendimet e gjykatave duhet me izbatu. Kush është kompetent? Kompetent është presidenti, kompetent është kryeministri, atë janë thirën. Dhe në kushtutën Republikës Kosovës, përveç tyre dy mekanizmave, Republika, shteti Kosovës, në 1958, kushtutës të Republikës ka kompetencat veçanta. As qeveria, as presidenti, as kryetari i parlamentit, shteti i Kosovës. Nështë të s'këni mujtë me hasë. E si e shka do me thonë? Ta shpjegoj edhe këte, mësë zhëllohëm shumë. Shteti i Kosovës
ka kompetenca pa qeverinë, edhe pa kryeministrin, edhe pa presidentin. Çfarë kompetenca? Neni 58, kompetenca ndaj minoriteteve, ndaj trashëgimisë tyre kulturore, ndaj trashëgimisë tyre fetare. Dhe më thonë, gjitha këto aspekte, sepse pakoja tisarit, ju e dim, na jemi të luktar gjithë, është kompromis i dhimb shumë i pavarësisë. A bëni për një aspekt po, aspektin një ide? Po, prof. Vishë e stohë të një, sa du shpyti, debatojnë. 88% e pakoja tisarit i takon minoritetit se. Unër. Pyetja në aspektin juridik nëse bën. Po flasim për, domethënë, argumentet që igumeni Sava i ka dërzuar në gjykatën kushtetuese kanë bënë që këto prona që po flasim kanë qenë të manastirit që në vitin. No. Ashtu është, janë argumentet në janë edhe në vendim gjykatës kushtetuese të vendosur. Sigurisht. E shërojmë, kërkoj falë, Arton, po. Historia e procesit gjyqësor është kjo. E filluam në 2000 për shkak të punëtorëve të dy ndërmarrjeve. Edhe për njerëz që janë për kamosha mundën me majtëman kohën reformat e ish presidentit Jugoslav në atë kohë, i cili patën marrë një vendim që ndërmarrjet shoqërore në mështru... Tash mi kujtohet të dhemni, që mështru këto ndërmarrje edhe në shoqëri aksionare. Bletaria realisht është edhe shoqëri aksionare. Ka qenë në bazë shoqëri aksionare. Një pjesë e saj sa ka leju, ka qenë reforma e Markovicit. Ante Markovic. Dhe punëtorët e kanë kërku në gjykatën komunale, që ka qenë edhe kompetent lëndore teritoriale e saj. Është marrë një vendim në vitin 2003, që ju ka japë drejt punëtorëve. Dhe prej kësaj kohë, prej 99-s, prej janë dikon 12 rregullore të nëmikut, të cilat kanë ndërhyrë në këtë materje, e kemi në 2005 një vendim të gjykatës Qarkut në Pej, e cila është pallë jo të lëshëm vendimin e gjykatës komunale. Dhe tash në këtë mekanizëm, edhe mbrëma OKM-s në atë kohë, realisht krijohet një farë institucioni që zyrtari ligjor i ulmikut të jetë përfaqësues i këtyre ndërmarrjeve. Edhe këtu është një farë lloj arbitrarizmi. Realisht, është diçka e papame, sepse ky vend se më mbrojt interesat e punëtorëve të dy ndërmarrjeve, ky realisht na del në anën e kundërt me ta. Për të filluar kështu deri në vitin 2009, kur ne dimë se mas 2008-s o shpall pavarësia, kem themelimin e Agjencionit Kosovar të Privatizimit, në vitin 2009 merret një vendim gjyqësor dhe këtu çështje kalojnë në dhomën e posaçme të Gjykatës Supreme, që dhoma e parë ose shkolla e parë e kësaj gjykatëse realisht vendos i bën dy gabime si mas meje. Gabimin e parë bën që e një zyrtarin ligjor të ulmikut si përfaqësues legjitim të e ditë që AKP-ja është suksesore universale tash e drejtave të AKM-s. Dhe në vitin 2012 merret vendimi i parë që këto prona e njihen si pronësi monastiri. Reagimi jonë ka qenë në drejtim të Agjencionit Kosovar të Privatizimit, ku ata e bojnë shkresë, ta kemë parasysh deri në këtë rast komuna nuk është palë, asë masterasi nuk është palë, nuk është pranu si palë. Shkolla e dytë, e Gjykatës Supreme, e dhomës posaçme, mbrëma Gjykatës Supreme, lëndën e mërë një vendim. Vendimin që e mërë që kjo lëndë i takon si kompetencë lëndore dhe teritoriale, Gjykatës Themelore në Pej, Dega në Dishan. Mandenaj, në parashitet manastiri, si parashtru si kësaj kërkese, ku e qënë lëndën në Gjykatë Kushtetuse. Dhe Gjykata Kushtetuse, si mas një normë që është parim juridik res judikata, thot, kjo që është të gjykume njëherë, si mas vendimit të vitit 2012 të dhomës posashme. Dhe kërkëm thot? Dhe i jap të drejt prap manastirit. Dhe mund, kjo është gjithë kontesti i procesit gjysor. Lidhur me këtë fakt, ka pas edhe një reagim të kryeministrit Albin Kurti, i cili ka thënë se nuk është dashë të merret një vendim pa u trajtuar në fakt edhe në instanca të ndryshme. Djekim deklaratën e Kurtit, e pastaj kthehemi prapë në studio. Është ndër deklaratat e fundit të Kurtit lidhur me rastin e manastirit të Deçanit. Dhe Gjykata Kushtetuese besoi që nuk është dashur të marrë vendim me një çështje pa u konsumuar të gjitha shkallët e tjera juridike.
Manastiri Daqane, siç e dimë të gjithë, është pjesë e mozaikut të pasur kulturor të Kosovës. Fatkeqësisht Kisha Ortodokse Serbështë ajo e cila është keq përdorur vazhdimisht nga Serbia si instrument politik kundër Kosovës dhe shqiptarëve. Ne do të angazhohemi maksimalisht që të ruhen të drejtat legjitimit të manastirit, por edhe liderët të fetarë të manastirit ta bëjnë pjesën e tyre, duke kërkuar zgjidhje përmes dialogut e marrëveshjes me popullatën lokale, dhe unë besoj që një gjë e tillë është e mundur. Pra nuk është dashë të mirët vendim pa u konsumuar të gjitha shkallat juridike, ka pas diçka tjetër që është dashë? Klutëm. Sëpse ndë nuk folëm për nështa dimensionin juridik ose obligimin e gjukatës kushtetuese. Retorika e përdorur që dashë me u bo kjo, dashë me u bo ajo, nuk i takon dikujt që përfaqëson një institucion shtetëror. Këtë rast zotit Kurti? As zotit Kurti, as mu. E as kërkuj që përfaqëson institucionin në këtë vend. Është një vendim i gjykatës kushtetuese, i cili në çfarë do rrethonë që është marrë, me gabimet që është marrë, cilla është zgjidhja tash. Dhe kjo zgjidhje mu më intereson. Më pyetë më herët për ambasadorët e Quintit, edhe shumë mekanizma ndërkombëtar që janë të instaluar në Kosovë. Unë kam pas takime të shpeshta me ta. Këta e dinë gjendjen mirë poshtë edhe ju si medium. Me armë bëni reportazh cilla është jeta ndeshan, cilla janë këto konteste që mua si kryetar komune dhe këta qytetar po na shtin në këtë far dimensioni që me reagu për ju, për këtë vendim. Dhe këta e dinë çka kemi bëu, e dinë çka kemi fol, dhe unë pres prej edhe për Sova Janishit, për Odit Sova. Sikur t'ju kishë drejtu qytetarëve të komunës dhe sonit, me njëherë pas lufte. Mi thonë, apë ma jep një gjysën e kësa e pronës se bënduhet për bujësia, për mbjetes, ata më rëmendja që se e këshën jep. Mi, po qësë mund është të me zbatu një vendimit cilë i ty të në kërfat, realisht Daqani, edhe me ligjin për zonat e Daqani dhe të mbrojtura, edhe me vendimin që kësë kushtetuse, edhe me ligjin bi parku nacional, i bjen që është përngullën për e të qytetit se kështë qytet nuk ka perspektivë. Dhe këtë është, gjithmonë kam bëllë thirje, në rrasë se dojmë jetu në harmoni, në rrasë se dojmë e pas një standard të harmonisëm, një bashkjetes, hadë po ulem... Zëtë Savaja një që insistën në zbatimin e këti vendimi, zëtë i Ramosaj... Po tjetër, sepse është i veshën me vendim edhe të... Po, ma ndjerë ka refuzu të takoj edhe kryeministrin Kurti, cili para një viti ka kërkuar. Dhe radhjesht është i veshën edhe me një marveshën në shpinë e barë për balë presidentit Trump, ku Kosova mërë për si për me zbaktu këtë vendime. Vendimit e gjukata u për këtë vendim është marrë vendimi. Është një 26 i kushtetutës, që është obligativ për këtë institucionet, për këtë personat fizik ose personat, dhe më thonë, juridik ose fizik, që pa tjetër duhet me zbatu. Po ashtu, edhe kjo është konë zingjirë. Ta shte duhet me diskutu për këto efekte. A u këtoni, unë i thashtë edhe kryetarit. Kryetari është titular, por nuk është ai i cili duhet me zbatu këto në atë kuptimin dhe të se dënë dialog, për me dënë dialog kjo punë. Për shama ato, ta është spohin ato detaje, për shama 24 hektarë, më morë vesh me komunitetin për me shfrydzu ose diçka në atë kuptim. Për ndryshe, unë po flasë në aspektin shtetërorë. Në aspekt qëtëror, vendimet që ofshin të këshijat, që ofshin të mira, janë pa diskutushme. Pa diskutushme janë nga autoritetet zyrtare, nga publiku, absolutisht, çdo kush ka të drejtë. Kryeministri nuk ka drejtë kështu me fol. Se ka detyrë. Nuk vendimet gjykatës? Po, absolutisht. E kryetari i shtetit nuk ka drejtë kështu. Po, është e vërtetë, por tash vetë flasim në një aspekt të tjetër. Domethënë, momentalisht ne kemi dy vendime gjykatës kushtetuese që nuk zbatohen. Është vendimi për tokat e manastirit të Daqanit që po flasim tash dhe është vendimi, jo, është edhe vendimi po, edhe për fabrikën e pompave në Ferizaj, edhe kemi vendimin për asociacionin. Dhe tash, në aspektin politik, na po i shohim për ditë që njerëz me ndikim ndërkombëtar vinë dhe bëjnë thirrje që të respektohet vendimi i gjykatës kushtetuese për manastirin e Daqanit dhe njëkohësisht bëjnë thirrje që të shkelet vendimi i gjykatës kushtetuese për asociacionin. Na e dim që vetë i dërguari i BE-s për ndërmjetësim dialogut këtu në Kosovë ka thonë që kushtetuta e Kosovës nuk është as Bibli as Kurani dhe mundet me u ndryshua apo dhe me u shkel për me krijuar vendin e asociacionit. Pra tash janë dy alternativa tash. O duhet na japet mundësi dhe hapësirë neve që t'i zbatojmë këto vendimet, o t'i shkelim
më thonë, kemi mundësit pra të mos i respektojmë asnjëri prej këtyre vendimeve që janë problematike. Në aspektin statistikor, 98 deri 99% të vendimeve gjykatës kushtetuese janë zbatuar. Po kanë vendosur një tematik tjetër. Çto zbatim? Ka qenë tematik tjetër. Çto vendime kanë karakter ndërkombëtar? Sakt, po kjo asociacionit ka karakter ndërkombëtar. Asociacioni që ashtu. Ata po na thonë krijojnë një asociacion. Asociacion i kam thonë para 5 muajve çtu ku kam marrë. Nuk po thash vish për më foli, kam thonë Albinit, kryeministit, kam thonë, merr iniciativë, bënë një komision. E ki, dhe më thonë, e ki ato rekomandimin e gjykatës kushtetuese. Bërë në basë rekomandimin, dilë në avancim, mos e le vuqiqi gjithë punë me thonë që e këta spëdojnë. Po merë marë shkruje, bërë si dush vetë, si ki mundësi me bërë vetë, gjitha këtë sene. Jo tash, nuk bërë në thonë kështu. Nuk është ashtë e thjeshtë, sepse statutin e asociacionit du me kriju një grup që në atë grup janë përfshime dhe komunitetet. Që do mos komuniteti serbë, ata nuk pranojnë marë në hi në një grup të ditë. Ku për dinë që si më pranojnë? Këtemi të qështje mënastirin. Po, nështë të pranojnë. Në adim që me licitacionin e Ulmikut, edhe me kornizën kushtetuese në atë kohë që ka qenë, ka qenë e parapome që gjdo vendim i Jugoslavisë, nga pas në mëndës, i cili ka pos karakter diskriminus, nuk kemi obligim, edhe leqë, nuk kemi obligim për me zbatu. Ta shna përfësim për një vendim të 97-ës, i cili përthejmi ato, ose përthejmi në dokumentit që i ka dërzu Igumini Jani që aja ka të marrë në 26-ën, ja ka nacionalizu në atë kore forma agrare, dhe kjo pasaj ka kërku mi u këthy, e 97-ën ju kanë këthy me vendim të Jugoslavisë, të Serbisë. Edhe pse gjykohet ajo në kushtetuse pranën me konsideru si argument dhe si provë një dokument apo një vendim të tjilë të 97-ës, ku ne kemi pas para prome që gjithë dhe legja apo vendim i mazit të atë nënë që ka karakter diskriminus, mos me zbatu dhe mos me njohë. A më është për më dëgju? Po. Për më dëgju. Unë e baj interpretimi quët interpretimi i repti kushtetutës. Ka lojtë ndryshme. Do kolegët me e bojnë liberal. Interpretimi liberal bërë edhe ashtu dhe bërë kështu. Unë e bojnë qështu duhet me qenë dhe ashtu dalin, qështu thomën e dalin, nëse ishe. Kuptom, nuk ka hinë gjykata kushtetuese a ka pas të drejt, a s'ka pas të drejt në pronë. Gjykata kushtetuese mirët me vendime, qofrin karakterit president, dekret, qofrin vendim, qofrin ligj, qofrin diçka tjetër ose interpretim, nuk mirët me materje fizike. O kuptonë, është marrë vetëm me këte, duhet me zbatu vendimin e gjykatës supreme. Po, të dhoma të specializume që i njojnë këtë vendim, dhe shë, a ka këtë obligim gjykata kushtetuese që nëse gjykata supreme, dhoma të specializume, e ka njofë një dokument si promë, që është dokumentin 97-ës, pra me kontestu si me thonë, vendimi është vendos gabim, sepse është bazu në një legja, apo në një vendim që s'ka fuqi, është i në pasbatush, mëse ligji është diskriminus. Gjykata kushtetuese bën në basë kërkesave. Kërkesa këtë rrash ka qenë mënastiri. Dhe më thonë, ka qenë mënastiri, nuk ka qenë kja. Edhe ne e quim në këte, dhe më thonë, në marrë vendimin, quim një rrasuat ultravires. Ultravires është kur gjykata merë ndo një vendim pa paracitru ose si kërkes. Tu s'ka bo kërkush kërkes. Kërkesa decidive ka qenë zbatimi i vendimit të gjykatës supreme, respektivisht dhomës e spësashme. Nëse mojmë analogji të vendimit gjykatës kushtetuese, e shojmë që gjykata kushtetuese edhe ka bo norma kushtetuese. Vendimit të gjykatës kushtetuese jë ligje, jë norma. Që një ras shumë trajtimi Londës se ka qenë e liqme apo kushtetuese zgjedhja e qeverisë Hoti, a i përpos që thot që nuk ka qenë për shkak të votës e deputetit të komunitetit Ramës a e dione, a i shpallë zgjedhje, vendimi gjykatës kushtetuese, ose gjykata kushtetuese, ma dhjetë caktona fatë këtë tjenë zgjedhje. Në me thonë që delë për te i kësaj, pra nëse i shohajmë vendimet, nuk ka gjithmona e a që thot është i liqme dhe nuk është i liqme. Si vendim, du të zbatot apo nuk du të zbatot, po ka njerë dhe po prejnë, në me thonë, po i vendohet kështu prejnë, edhe merë vendime edhe me afon të caktume. Kur i konvenan, gjithmonë? Sepse gjyqtarët e gjykatës kushtetu se votohen në parlament. Unë i komarë në bi 7-4 vota, jam përfasu si popullit, se o shumë shtirë një individ, shumë shtirë është një individ me dënu ligjin. Këto gjykata tjere i dënojnë njerës. Gjykata kushtuese të dënoj ligjin, të hekë prej funksionit krejtë. Gjykata kushtuese si shkolla e fundit, që duhet përgumon me... Edhe ajo të kënoqër me vendimin krejtë parlet, kur që në kënoqër? A duhet me pas debat, po se jemë demokraci. Me Artonim kujtoj diska që nështë ashtë esenciale se kom haru me cekë. Në rrasën vitin 2008, kërë është spot përvësia më shtatë me shkurt, me datë 20 shkurt, jënë apërvu pakoja e parë ligjime.
në pakun e parë ligje, është dhoshtë tjetë edhe ligje për restorimin ose rikthimin e pronave. Gabimi fillestor është i gjykatës supreme, dhomës posaçme, mbrenda gjykatës supreme, i shkallës parë. Për shumë arsye. E para, për shkak një ligje federativ i cili nuk e ka leju qarkullimin e kësaj prëndësie. Për shkak se nuk është përmbush kriteri i dhuratave, dhe është profa këtu, e dinë ma mirë se une, për çdo kontratë me dhuratën e ka formën strikte. Jashtë kësaj forme, shpallet njërë. Po ashtu në vitin 2009, Ernest Shopke, si përfaqësues ligjor i Olmikut, e bën një marrëveshje me personelin e marrëveshjes të Dëshanit, ku ja jep këtë pronë, ai më na jep dikon tre orë në qendër të Dëshanit. Dhe në rast se hym në krejt këtë temë, kryeadministratori i parë, Kushneri apo? Ai e nxjerr një vendim që thot, i cili i abrogon, i qet prej lishmërisë ligjet që e kanë qenë diskriminuese. Por prapo flasim për një ligj, që është edhe me vendim të gjykatës kushtetuese të shtetit Jugosllav, o shpalli pa ligjshëm, dhe ky ligj është në fuqi deri në vitin 2006, sidomos në territorin e Serbisë dhe të Vojvodinës. Po jo të ne, sepse ne kemi shtetë. Dhe përfarsimi ligjor, domon gabimet në rast se ka ligj për rikthimin e pronave, pse nuk kur rikthyn pronat edhe pronarëve shqiptar në atë pjesë. Dhe ky vendim është i marrën edhe mbi pronat private, qofshin të shtetarëve të Çanit, familjes Demukaj, Ibrhysaj, Kushi e tjerë që kanë prona, çocë që kanë prona në atë pjesë. Shumë mirë, domethënë shumë bukur pjesë shpjegon seriozisht, domethënë këto. Shikoni këto ligjet që po thojmë na i ka hek ligjet e Jugosllavisë. Ligjet e Jugosllavisë alo ekzistojnë. Vetëm ato shkojnë diskriminuese. Po, kjo është një ato që nuk kanë diskriminuese. Edhe po domethënë për këto dy vendime. Gjykatën Supreme, dhomën e posaçme, vendimin e ka marrë një ndërkombëtar. Gjykatën kushtetuese raportin, së raporti kryesor e ka bën Robert Carrigan, ka qenë amerikan. Ndërkombëtar. Edhe është ndërkombëtar. Domethënë e na jemi të ri në shtet. Ata tjerë që kanë votuar aty janë konkret ndërkombëtar. Jo. Ndërkombëtar janë koja 3, 2 minoritete edhe 4 shqiptarë. Domethënë nëse ishte zoti Shehoni më thotë. Gjestor të gjykatës kushtetuese, ose nuk më takon mua me komentuar në respekt për të në kuptimin profesional, sepse derisa kam qenë aty profesionalisht kanë qenë përgatitur. Mirë po, në rast se i referohesh e kontratës mbi dhuratën, që është në gjuhën serbe shkruar normalisht. Vetëm preambula saj, vetëm hyrja saj si preambul është preambul fashiste. Ç'është diskriminues, kështu që zoti Shehoni. Po, të ndalemi pak edhe te mundësia, edhe kryeministri në fakt e përmend mundësinë që të ketë një lloj komunikimi mes kishës dhe komunitetit atje. E shihni që diçka mund të ndodhe të tillë, të marr parasysh që vet Sava Janić që është goxhë mbyllur, nuk e di nëse keni takime me igumenin jo. Apo kontakte me ta? Jo, kontaktet e mia me ta janë vetëm kur kërset në isat shumë e madhe, sepse unë jam mahu me pas të takim e ta, në është ta në prezencën e qoftë ambasadorëve të Quintit, ose të OSB-s, ose të Bashkimit Europian. Me ndërmjetësim. Me ndërmjetësim edhe jemi taku ndë njëherë, për që është tema kruciale. Vetëm të kësha lutë për një diçka krejtë esenciale. Komunikimi në këtë shtetë, mes niveleve, është barazi me zero. E ki fjallë me komunës edhe nivelli qëndrojë? Mes komunës dhe nivelli qëndrojë. Po. Komunikimi është barazim e zero. Edhe në cilin komunikim duhet me bo një kryeministër një shteti, pa mbarësisht cili është ai. Me Atin Sava, kur nuk e ka një komunikim me kryetarën e komunës, ose me komunën. Kryeministri ka kërku takime dhe është përgjigjë negativisht, sot një vetë. Në kohën kur e ka kërku dhe formën që ka kërku, ka bo tepër skandal të madhë. Dhe në rrasë e ki deklaratën si është kërku këtë komunikim, është skandal në vetë. Te komunikimi me komunitetin, fakt, e përmendi kryeministri në atë deklaratë që ka dhëmë kohë më parë, fakt. Është knasi kur vërtet këtu i keni titullartë dhe njerëzit cilët për këto që është në shumë matirë, në andajna bjën neve ma pak me folë në këto aspekt dhe të dëgjojmë dhe të marim pikpamje. Ne mund të dhëmë këto
opinionet tona, për arsye se zvim këta janë drejt për drejt kyçën edhe gjyqtari, edhe kryetari. Unë nga prizma që po shon kom kontakte me gjithta titullarët e këtyne kishave dhe manastireve, kom pas rast takove me edhe me këtë, jo një herë, po disa herë me Save Janishim, edhe me atë ai vdes shpe i koronavirusit, ai Irinej, e kina trajtua këtë temë, po i ka disa vite për këto qështje. Kryeministri besoj që kryeministri Kurti nuk do të kërkoj fare domon këso far formësh se e boni pak edhe politike tha veç mua se më kanë pranuar krejt tjerë i ka pranuar domon ky Janici. Unë nuk besoj që është ashtu. Unë e njoh Janicin shumë drejt, por para se të hyj të bëj një analizë shkurt edhe ti dëgjojmë edhe fundin në një pothuajse që pati kërkoj edhe forca shtesë për siguri në Po, duhet të rikujtojmë dy çështje. Gjatë luftës, komandanti i zonës operative të Dugazinit, ish kryeministri e tash kryetari i Aleancës, Ramush Haradinaj, ka dhonë një kontribut të jashtëzakonshëm për ruajtjen e këtyre manastireve këtu. Në vitin 2004, si zim gjithë, ka pas problemet ndryshme të natyrave të ndryshme dhe kur asë një tjegull nuk ju ka prish manastirit dhe tjera. Do të mirën parasysh këto çështje. Por, ne jemi para një aktit kryem tash. Vendimi është marë dhe Zoti Kryeziu e tha që kjo është obligim. Ne nuk mund të... është obligim që si shtet ta realizim... Daj zyrtarëve të shtetit. Në tjetër e kemi një deklarat bindëse, shumë sakt të kryetarit, cili thëtë unë sa tjemë kryetarë, këte nuk e zbataj. Në konceptin shtetënor, në konceptin asaj që da dëshyrojmë të bëhemi pjesë e Këshillit të Evropës, që nuk mundemi të bëhemi pjesë e Këshillit të Evropës, pa e zbatuar këtë vendim të gjykatës kushtetuese, ndoshta ka hapësira ma vonë, dikur, kur vinë hapësirat që të shkojmë dhe në Strasbourg, dhe disa çështje të cilat... Ashtë e mund shme kjo, zëti Kryeziu, fakt. Po, kështë pa u bo antari Këshillit të Evropës, nuk mundemi. Po e pas antarësimit... Një ex-oficiu bëha mentarë dhe gjykatës. Ndoshta kishte... Një zyrtare bëha. Po, ndoshta kishte me qenë shumë e rrugës, që... është një kështë sugjerim kryetar për juve, por edhe pse ky qëndrimi juve është absolut dhe nuk po e shofë që nuk ka... them hapsirë për komunikim të tilë, që ndoshta me bashkë bisedim me ata njerëz aty, me ata priftrin, me ata njerëz, që të gjindet një farë mundësie se ju jeni ajë majthiruni, shumë majthiruni një ju, se që është Zoti Kurti, për këtë qështje, se është në teritorin e komunës Deçanit. Ndoshta kë bashkë bisedime, s'jel një farë rezultati të diçkafit, edhe pse ju e thatë që ajë veç kur kërset diçka, nuk bashkë bisedan me juve. Unë nuk besoj që kë ati Sava është bashkë tilë kështu, nuk është fort radikal në qëndrime po themi këto të bashkëbisedimit, se për çështjet të Serbisë. Ka refuzuar dhe kryeministri në fakt edhe po unë besoj se kryeministri atë kur e ka bëu atë kërkesë kom edhe aty ka pas politikë dhe kjo ka qenë arsyeja që se po i pranon ai ke ambasadori i Shqipërisë me këta të shtetëve të tjerë nivelin diplomatik e pranon nuk e pa problem sigurisht në nivel të kuintit që ai ishte në favor tim ai un sugjerimi jam është që të bisedohet me këta dhe jo vetëm me Atin Sava edhe me peshkopin Teodosije edhe nëse ka mundësi edhe në nivellet të tjera, që të shofim këtë mundësi, Kosova të hynë të bëhet vjesë. Veprimet e kishës i din që latë jenë raport në Kosovë, ma djetë ka pos deklaranta dhe skandalose. Për me biseduhe... Pretendimi jam edhe kërkesa ime e vazhdushme në drejtim të manastirit dhe shonit, personelit këti manastirit, ka qenë që hadet të diskutojmë të gjejmë një zgjidhje. Nuk po e thomë rasisht dhe nuk e kom thonë publikisht rasisht. Hadhe t'ja respektojmë nevojat njëni tjetërit. Këto u tha që Deçani, po kryot përstipja që Deçani po e manë peng dhe qka që është shtetërore. Jo, Deçani ka qenë në gjendje deri sot, sidomos në vitin 98-99, mi pas ma shumë se 256 dëshmorë. Deçani dje ka qenë dita ndërkomtare e fëmive dhe kemi ma shumë se 65.000 të vramet masakrumbe, një pjesët dhe shtukun. Deçani ka rrind, ka rrind së qytet. Dhe tashtit, a krejt këtë barë duhet me bojt Deçani. Në rrasë ne him me folë për krejt vendimit e pas zakonta,
që janë diskriminuese për dëshonin, e të cilat fillojnë prej vitit 2005, e përfundojnë në standardet para statusit në bisedimet e Vjenës për zonën e veçantë, për fillimin e bypassit, për bletarin, për hotelin, për vendimin e shikuar kushtetuese, për parku nacional, për pamundësin që na me pas një ekonomi familjarë vlo. Në atë qytet, në atë qytet, trit duhet me pas motiv me jetu, dhe këj motiv nuk është gjithësat. Në rrasë se duhet me ja kërku dëshanit edhe një shmim shtes për Kosovën, hadër po shmërgullim krejt për dëshanit dhe po e lojnë kështu, po e lojnë nuk po du me bo qash tragike. Mirë po, edhe mas docë non shtatorë, në rrasë se mojnë manë, takimin 4 shtatorë, në shpinë e bërë, 4 shtatorë. 4 shtatorë, për koj folje, kur Kosova mërë përsipër me i respektu vendimit e gjykatave. Mas kësaj date, ne e kemi pas një tension të e për të madhë dikon të fillum në muajnë gusht, për shkak të rrugës. Që fatmirësisht ne kemi marrë një leje për këti personelit monastirit, për vetatit Sava, që me riparu ato gropa, ato skarpat, ato shambje, me hek, për shkak... Ka qenë kërkesi ti mas, dhe ju? Dhe... Jo, ka qenë kërkesi imi janë dajtine, okay. Emiratuar, dhe mandej u tensionu situata shumë sepse u shfridzu këtë momenton para se me shku në shpinë e barë. Dhe mas kësaj, unë e kam buhë kërkes prapë. Ha dhe ulem të diskutojmë. Ha dhe ulem të diskutojmë. Dhe mu ka buhë te për qartë që unë jam imveshën me vendimin e gjykatës kushtetuese, jam imveshën edhe me një marveshe që e ki para presidentit Trump. Dhe tashtit... Me gjithatë gëgja vendimi fuqizuar këtë. Kandohet edhe një vendim po atë vetë, një pajtushmëri, që ka të bëj me rrugën. Që realisht, nga njëherë një pjesë të këti korit diplomatik nuk e marrë shumë seriozisht, sepse po duket si kur ju konvenon kjo farë i farë heshtje. Ata insistojnë në zbatimin e një vendimin po, gjykatës mirë, kushtetuese. Po, se nuk zbatojnë shumë në vendimin e ndërtimit rrugës, qoftë nga ana e Gushovsit, qoftë nga ana e rrugës në zonën e veçantë. Drejt për drejt, si laik, më falë se nuk po, nëse ministria, qeveria, a ke Ministria Planifikimit Hapsinor, apo kush është një departament? Vjen vendim që mu mirat, nuhon kjo vendimi gjykatës me u zbatue. Ju si kryetari komunës, a dhe qytetarët e Deçanit, a do t'a pamundësoni këtë qështje? Nuk e dija, a jam i kjo, po... Jo, unë e dikon përnoj prej vitit 2005 në administratën e komunës Deçanit dhe jam i njëftum se do mos për nivelin e kompetencav që i ka komuna. E që një pjesë e këtë një kompetencë janë ekskluzive vetanake. E që bërojnë nga vetë fakti që e komunë dhe nga ligji për veçorisë lokale. Dhe një pjesë e këtë kompetencë janë të delegume. Unë nuk kam qka me bu. Nuk kam qka me bu, për posë mos një upajtu. Jo, policia dhe donë me për shamull me zbatua këtë marveshë. A do të delin qytetarë që mos të lejojnë këtë qytetarë, po dalë këtë roshën që... Njerës të kanë pagu dhe shmim, unë nuk besoj që ka mu përsërit kur mu 2004 në Republikën e Kosovës, që është pika ma zezë. Dhe pashtu kur nuk kanë mu përsërit mu protestat e 2005-ës të cilat, fatkesisht të kanë qunë në drejtim të zonës e veçonë. Bravo. Dhe kundërshtime në domë dë vetën shqiptarët nuk kanë me bukur. Kundërshtime në dobi dë vetën... Kjo është me rëndësit mëllë. Kundërshtime në dobi dë vetën dhe të interesit qytetarëve kemi me pasë. Po, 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 shumë kjo. Flosim pak edhe tek zbatimi, në fakt, është edhe niveli qendror. Kryeministri Kurti nuk është që ka marrë një vendim ose diçka të tillë, vazhdon, edhe nuk bie vetëm në domenin e qeverisë Kurti, kjo në fakt është edhe te qeveri të tjera prej 2016. Sigurisht, asnjëra nuk pati guximin e zbatimit të kësaj. Çka duhet veprohen tash? Është presioni, është Këshilli i Evropës. Do të thash edhe në fillim kjo në Kovic karakter nacional edhe komunal, ka karakter efektet e vendimit. Ne kanë karakter ndërkombëtar, pra tash arsye e kryetarit bashkëmi tham që mos me marr vet këtë punë se nuk ka nevojë me marr vet, duhet me bashkëpunim. Me kush është bashkëpunimi? Qeveria, është kryetari, komandanti Ramush Haradinaj, duhet me bisedu me ta për këtë qështje, për atë arsye se ti, si unet një shumë mirë, ti e ke dha provimin, kur a dha kushtrimi, ti e ke dalë ku duhet me janë. Po, tash nuk kushtrimi, kryetar, pas me boqit punë. Nuk kem ka flasim na për të rëmi, apo këptemi? Nuk e largë maqë apo denë. Kajti ke dha në ato për këtë vend, që a dha është me dha në te tash. Tash ke është nivellit Kosovës.
Problemi është i veçantë, niveli i shtetit është. Edhe niveli i shtetit duhet me gjithë njerëz të shtetit. Po ka rrocë që është ndeçan. Ka rrocë ndeçan, titullari është kryetari, po po thon me shpërndo pak si ta. Mund pëlqeu shumë forma që është shumë bukur. Është kjo, shumë kjo, shumë kjo. Në rast se po flasim për komunikim. Për komunikim e ka. Profesor, ta kem parasysh. Ramos Hardini nuk është komandant mu. Ramos Hardini është kryetari aleancës, është kolegi jam, është bashkëftori jam, këtë në rregull. Njerëz që veshën me petkun institucional në këtë vend, duhet me ulë, jo me thonë, po komunikojmë sa për me thonë. Duhet me komuniku seriozisht. Edhe ndaj kryeministit. Edhe Oti Sova e Nisi. Duhet me komuniku. Të funit, hadhe që bëjmë një kompromis. A është lodhë kjo shtet, kjo qeveri Republikës Kosovë, jo vetëm kjo, të gjitha qeverive. A e ndodhë për fshatin Bela, një fshat që i kam bjetu ferit në 4 periudha kohore, që realisht kam bjetu për i fëmijëve. A është lodhë për fshatin Pleqe, a është lodhë kush për elektrifikimin asaj pjese, a është lodhë kush kur 2000 ekonomi familjare verojnë dhe te thu po jepi subvencione për promovojë zhvillimin e bletërisë dhe të bujësisë, kur ata s'kan komirujt produkte. A është marrë kush me bjeshkën e Belegut, cilat janë investimin atë në tonë. Dhe këtu të bojnë që ti mos me pas besim asë ndaj bugjetit shtetëror që me kry një pjesë punëve dhe një kosisht asë ndaj e manastirit e dëshanit e besa në segmentet caktume asë ndaj përvërsusën të gëmëtar të cilët dyqysh pëmduket që për ju përqenë një farëlloj status quoje, sepse ne kem pas një pajtim në vitin 2020 soj për këtë rrugve. Marrëveshja me për me ndërsu rrugën është apo jo? Zoti kryeziu e përmendi karakterin ndërkombëtar. Ndërkohë lidhemi edhe me një deklaratë të ish kryeministrit Ramush Haradinaj që ka dhënë pikërisht në këndin e debatit, flet për rrezikun e mosbatimit të kësaj marrëveshje. Ja, jemi edhe për këshillin e Evropës, thatë jo. Dhe tani aty hapet diskutimi që është një drejt e manastirit Deçanit që ja ka dhënë gjykata nuk i zbatojnë Kosova. Ok, s'pi zbato Kosova, qka t'ju bojmë? Me i bombardu si Serbinë, jo, diska tjetër jo, ani t'ja u marrin drejten fërkisa, na me vendosë për to. Mi a gjithë nëjë formë, si nga kanë gjithë gjukatën speciale, ose nëjë formë qartume, me t'a gjithë nëjë formë ligjore, monstrum, që këto mos me konë pjesë e ligjeve të Kosovës. Kjo është një rrezik real. Formë ligjore monstrum, fakti ju referua... Në rrasë më lejot me interpretu, po e marrë të drejten. Po, të lutem. Me interpretu. Ekziston, po më varësirë që kur kush nuk po guzon me thonë këtë shtetë. Ekziston edhe një rrugë tjetër, e cilë është ma e keqe se 24 hektarëshi. E cilë është ma e keqe se zona veçanë të mbrojtër. E që thuhet prej krerëve të shtetit serbë, e që me nëru këtë statusin juridik ligjor me avancu për zonat veçanta me bonë në diska tjetër. Dhe kjo është mënstrumi ligjor juridik për cilin edhe e tha po, është rrezik permanent, fakt, është rrezik permanent që kjo mund... Ne, po, për këta duhet me gjithë zgjidhje. Mund të nashë, po, absolutisht. Dhe zgjidhja se më takon mu. Jo. Edhe më taku mu, unë nuk kom e bukur. Më shkërë të shmi. Vendosim të është diskutimin tek niveli qëndror, cili duhet të ishte veprimi. Ta shumë po flasë... Po urem, po bëjmë kompromis. Me që thot, aj, po është imveshur me dy dokumentet fuqishme. Është gjykata kushtetuese dhe vendimi që ka vullën e presidentit Amerikanë. Shumë në regull kjo. Mirë po, hadhe që po bëjmë kompromis, se nuk e vyjnë asati as neve kur zhvot. Mandej. Po, edhe unë pajtojnë nësi se vyjnë asatina nëse ka probleme. Këtu pajtojmë totalisht. Zbatimi, më falë të lutën, profesor, zbatimi që vendimit gjykatës kushtetuese, nëse ajo në fushveprimin dhe në vendin ku duhet nuk mund të, apo ka, si të them kështu, refuzim qytetar, refuzim të tjerë, nuk i duhet, asë ati Savajanishit, asë njerit gjallë nuk i duhet, sepse do t'jemi në formë permanente në një farë konfliktit, mërdhimët, ngrima, që është duhet që në gjithë më emnen, dhe kjo ne bon problem këtë qështje. Kryeministri i vendit ka obligim absolut pajtona plotësisht që ai nuk duhet me prit api pranon kjo Savajanishi ajo, edhe këto shtetet e Quintit, por të shkon të bashkëbisedon të gjindet një formë
një metodë, e asaj që quhet kompromis. Sepse zbatimi i marrëveshjes po e dim që duhet mu zbatu, por nëse hasëm në problemet, natyrave të ndryshme, se kryetari mundet me i kontrolu krejt qytetarët e Deçanit, ka njerëz të ndryshëm të cilët ju ka kallë shpirti dhe nuk mundet me e përballu këtë çështje. Andaj, këtu besoj se duhet kem, duhet me bisedu ndoshta edhe me Beogradin zyrtar, jo këta tonë, por qita kori diplomatik cilën po thonë, jo, me shku me bisedu edhe këtë çështje. Që jenë që atë nivel diskutimit, na veç kemi me sharu dhe ma fjerë. Përmi zhjetë në zhjidhje, përmi zhjetë në zhjidhje kompromisi. Që është kohë për me qitë jashta shtetit, se Republikës Kosovës. Jo, për thonë kori diplomatik, që shpo din me shku të Sava, se kjo Sava shkën Beograd, sa atë të ke ka tjezatetet me kretë të shtetit. Sigurisht, dim rolin fakt e kishës dhe në politikë bërje sërë. Të sa ne kemë përvojt keqe shumë. Kryetari Ramushi i tha shumë bukur. Këta ta kryojnë një mundstrom. Edhe të shtinë me votu. A kuptoni? Edhe të shtinë me votu. Absolutisht, shtinë me votu. Ta kryojnë situatë, shtinë me votu, thëtë vetë e ke bo. Faktikisht, që shë kemi bo vetë. Ta kryojnë. Atëherë është zgjidhja më mirë vetëm zbatimi i vendimit. Po, zbatimi i vendimit, por ky vendim, po thamë edhe herë, nuk ka vetëm karakter komunal ose national. Nëse kështu, atëherë nuk është borë e kryetarit. Ky është një kryetar shumë i mirë. Por si të thosh, por nuk është borë e tij, ka qenë ka qenë me kredimi. Kjo parpunë duhet më rregullu përmes qeverisë, përmes presidentit, përmes institucioneve shtetërore. Po fakt nuk po ka veprim nga ana e nivelit qendror. Vetëm ne diskutojmë nuk e kam hallën e kryetarit komunës. Unë sporë jam qytetar aty, fëmijët e mi janë të rrit në qytet. Dhe unë besoj shumë e fortë që fëmijët e mi të armën kanë me pas në qytet, sikur fëmijë të tjerë të saj komune. Halli i jam është ka krijuar klim e favorshme për me jetu në qytet, apo s'është të kriju klim për deri tashtit, jemi në situatë të keqe, pambarësisht që kemi bërë. Për ata, kom insistu edhe të mediumet, edhe të televizionet, letë vinë të bojnë një reportazh dhe të dimë që ka përbëllëm me. Ende nuk e kanë të qartë, nështë asë gjithë banorët e Deçanit, cili është potencialin dhe resurset që i ka këtë qytetë. Sidomos, dhe këto nuk e thamone, e thot institut e Zagrebit për i vitit 74 e tutje. Ko, ju thot pore një detal shumë që në kalek, shtu kalim, thot ka prona, në 724 hektar që jënë, ka prona ku jënë pronar shqiptar. Po. I pa mënë disa mbjamë në familjeve. Familja Dëmukaj, familja Coce, familja Bërhyse, Shabani, Kuqi. I kanë letra për këtu tu. Po. Dhe më honë, unë besoj që vendimi i gjykatës kushtetuese, nëse arrijet një farë kompromisi për cilën një po e ripohoni disa herë, atëherë me të drejtë, masi që të pranohemi antarë të Këshillit të Evropës, këta njerëz të cilët i kanë dokumentacionin e saktë, dhe nëse dërgohet, edhe është original, nëse dhe dërgohet në Strasbourg, ato nuk lëzohen ato çështje domthonë në formë të tillë. Prandaj fitohet rasti. Duhet unë besoj se çito kompromisi. Pas zbatimit të vendimit të votës. Po pas vendimit në nuk i jena para oktit kryem, nuk e di ose çaj kompromisi cilën po flet. Nuk e di cilla është ajo pamja që ti po e shem fal, që po shën në gjithë këtë. Unë e shoh një pamje krejt tjetër. Hajde. Pamja që është krejt tjetër, që unë nga një herë ha veten, a din thon pse sikemi bëu dëgjona me ku. Ndoshta nuk janë shumë ku që na jemi dalë prej lufte, ende po mundohem me renovu atë jetën, edhe me jetu e me më zhvillu. Mirë po, ish kriju një standart këtë jetën në nëse Bjeshka Belegut ishtë në funksion, që është qendra ma e madhe sketarisi, jo vetë në Balkan. Edhe për këtë qështje po thani kriju e standart tjetër? Për... Dhe gjëmë. Nëse ajo... Jo, kriot një standart këtë tjetër. Në nëse Parku Nacional, si mas ligjit të vitit 2012, i cili kur nuk ka pas plan hapsinor, dhe prit 2012 dhe në 2022, në ti ju këdhon qëtëtore, mësë bëni gjohë dhe mësë zhvillani, mësë presperani për para, kush je ti, që ka përbërëson si shtetë ti. Kur në vendbanime tradicionale nuk ju ke apë zhjidhe njerëzve më zhvillu, dhe ki gojen nuk po akuzoj vetëm qeverinë sëtë, po qëto qeveri që ka qenë, kur ti sektorin e bujësisë, thua është sektore i rëndësishëm, ato produkte blektorale dhe bujësore që bëhen vjesh ku janë, kur ruhen, kur s'ki rrim, kur nuk ki standart.
ose kur nuk i rrugë të mira, ose kur nuk i vendbanime që realisht, ne kem he kesh. Mos po ju kesh kuptoj, ose po ju kuptoj kështu. Ju po i përmend në gjitha këtu, sepse nuk i kanë dalë Deshanit, edhe qeveria. Përmend edhe shumicën e territorit. Dhe po thoni, që nëse këto çështje rregullohen, kështu të territorit, janë park nacional u dha. Për te vendimit gjykos kushtetuse për 24 hektar, ku janë resurset më të mëdha turistike që fillojnë, që ka qenë projekt Institutit të Zagrepit, ku janë themeluar atko. Këto, kur pi thoni kështu, në opinion, unë besoj që kuptohesh kështu që shpi kuptohi unë. Që nëse që to sanë e qeveria në e regullon neve, parku nacionale, bjeshtë të këto... Jo, nuk po thomë unë kështu. Unë po thomë, në rrasë dikosh, thëtë sëtë. E po du me komunikua, po du me bo zgjidhje. A i kanë ditë qëto gjona që e pengujnë dhe qonin e si kanë ditë. Fakte, komunikimi të njëshëm e qeverinë fatë se nuk existon. Kjo është esenca. Zotë Ramothe, nuk është në regull tash, në fakt nuk keni komunikim me nivelin qëndror për këtë qështje. Realisht, me Kryeministrin e Republikës Kosovës kam pas dy komunikime. Komunikimi në fakt 3, dyher me telefon dhe njëherë në form të shkruar. Komunikimi mi parë ka qenë në mandatin e ti të parë, kur ka fillu pandemija. Komunikimi dytë i ti ka qenë kur... Nuk e ndërlidh me manastirin këtë rast? Jo, kur ka ndodh në rast i helmimit në ujtë pjesë në Deshan. Dhe komunikimi të retë i cili ka ndodh në rastin kur më thot me ju drejtu një ministri se më ka rezervu një termin me ta. Dhe fatkërsisht, e që duhet me thohë publikisht, janë ma shumë se 7-8 ministra që unë jau muna me dëshmu, me dokumentu, që i kanë ma shumë se 49 kërkesa për më nëprit në takim për qashtje egzistencialet Komunës Deshanit. Dhe muna me dëshmu po ashtu, ose muna të dikush tjetër me dëshmu në rrasi i referonë. A ju ka thirë për ministri Kurti në herë juve në zyre me bisedu për qështjet mënastirit? Jo, jo. A ka thirë për këtë, a ka bisedu me juve forë në këtë qështje? Prej praktikave është administrativës praktikave të kryeministrave që unë i kom kalu. Me ish kryeministrin në Vëllahoti, ne kemi pas një keshkuptim si lojtë nështë incidenti administrativ për temat që i kemë rëvarsu. Mirë po, ish kryeministri Hoti më ka pritë më shumë se 60 zyre, për këtë temë, ose për temat tjera. Të mund, këtu është ka më mund komunikimi. Komunikim nuk ka. Kjo është merë për zotën. Dëmhasaj, nëse fillon fakt edhe qështja e zbatimit të vendimit gjykatës kushtetuse, ka implikime edhe në rastet të tjera, e dim kemi kishën në abort kampusit universitar, apo edhe rastet të tjera? Kjo është problemi i kësaj teme. Nuk është vetëm problemi i manastirit, po kemi disa probleme tjera, po që është pashtu lidhën me qështet e manastirit, ose si temi tash... Pra ndaj, ajo që ka du të mendodhë është dialog është e pak ma i gjerë me përfaqësues të kishës ortodokse së Serbisë në Kosovë edhe me nivellin që ndrojnë. Ata janë të dirigjuën për Beogradin, në fakt, edhim që ata janë ndërtojnë dhe politiken më fashiste karshi Kosovës. Shiko për që ka po flasim na. Po flasim për një vendim të notë të shtatës që a jepë të toka manasirë dhe qajnë dhe që gjukata kushtetuse me kitë hierarkin gjithësurë në Kosovë ja ka njofë. Punonën tjetë e kemi një, po ashtu një kishë ortodokse të ndërtumë në hapsirë në Universitetet Prishtines, po ashtu në notë të shtatë që nuk gudzojmë asë me prejke. Dhe më thonë, nuk është kjo problem që a gjithjesht, pro. Pra ndaj, kur po vlasim për këtë, u mënoj që ka nevoj për një... Një loj incidenti ishte edhe gjatë ditës së sëtë me aty ku... Pikresht, që nuk u leju me hymë... Një loj liturgjie në bajtje. Kjo është problemi... Ska që ka lypin atë fara të katastrofa shtës? Ka që ka lypin, a ska që ka lypin atë apovinë. Ata e kanë të kuë dhe nuk u leju me prejka. Kjo ka mesaj politik. Nuk di sa jemi sigur në shtatit ma mirë, ti mdo këtë është procedurë dhe kjo. Procedurë. Kisha ortodoksisëve, kam gritë qështën që edhe fakulteti edukimit që është ndërtu mërënda teritorit që e përfshin ajo kisha të, edhe për atë kanë fillu më bëtë. Në universitetet, në fakt gjitha të fakulteti. Nuk është qështja vetëm të këzbatimi e një vendimi që gotës kushtetuse, po ka dhe shumë qështjet të tjera që lidhen me këto. Për mes me lejuna, me ndodhë që kjo tem të bëhet tem e dialogut, për marveshën finale atje dhe që atje pasaj të futët diçka që për një me mund tjetë ajo që ta edhe zëtë jara dinaj që mund vjetë ekstraterritoriteti i kishave e ortodokse si përmi problem që e kanë, na duhet mundohemi që këtë problem të azjedhe me një dialog të brendshme. Kryeministri tani Kurti ka pas një frazë të ka maqme që dialogu duhet më zhvillu nga poshtë lartë
jo direkt me Serbinë, por me Serb lokal, po nuk po shoh që ka veprime konkrete për këtë çështje. Tendenca është kjo, po. Apo flasim për çështjen e malasisë të Çanit. Informacionet duhet merren nga komuna e Çanit, në këtë rast nga kryetari i Çanit sepse ka informacione për ballafaqim me këtim vazhdimisht. Flasim për këtë në Prishtinë edhe të tjera që janë gjithandaj Kosovës, pra të mundohen të japim një zgjidhje që ndoshta mund vim drejt një kompromis që, okay, po e zbatojmë këtë vendim, po këtu po e hekim këto ose atë, që në një farë mënyre të jetë një farë pajtueshmëri edhe publike për atë marrëveshje që mundet me ardhë. Ta shtë rasti manastiri dhe qanit nuk është problemi vetëm të këtu 24 hektarë. Në më thonë, manastiri dhe qanit përshtypja në publik edhe të kunë si qytetari asoj komune është që gjithdo projekt ajo është pengesë. Pra është pengesë me shtu rrugën dhe qanë plo, që s'ka kur farë interesi me penguat rrugë, është një rrugë që mundet me... Lidhë, qytetë, dhe... Po jo, mundet me shku për shtoti edhe vetë manastirit, sepse ne po flasim për me kriju një alternativë të rrugës prej Deçanit në plavë, ku mundet me orë qytetarë që kanë interes me vizitu manastirit, prej morit zi me orë me vizitu atje. Dhe me thënë, po në një farë mënyrë është kriju një farë pengese në çdo projekt të mundshme që shkon në atë anë. Prandaj mendoj që duhet të ketë një komunikim të gjithanshëm. Gjithaj ka të bëjë me vendim gjykatës kushtetuese. Kjo është çështja kryesore, në fakt. Nuk është vendimi, është vendimi por gjykatës kushtetuese që nuk zbatohet, kështu që në gjykatë krijon praktika jo të mira, secili vendim fakte që ajo ka dhe sanksione penale. Pse s'ka sanksione penale në rastin e rastit Ferizoj, ku aty një shumë caktuar me gjykatë kushtetuese. Jo, jo, do të fol për çështën e erë. Po, rosti i Frizojit është rosti tubave. Po, pra, fabrika tubave, ku jam një... është rosti... Kështë ndërkomtarisht që na kanë... Efektin që përsi, o ti, jo... Në të shkatë pojme ndërkomtar, këtë vendimi që kuatës kushtetuse, tonën, edhe asni... Kuptimin juridik, po. Kuptimin juridik jenë dhe barabarë. Kuptimin juridik jenë barabarë, nëse du të më zbatu këtë, du të më zbatu edhe këtë. Madje e dhe vendimin që kuatës kushtetuse, per marveshën asociacionit, o është vendimin që kuatës kushtetuse. Ajo nuk e shë kushtetute. Për asociacion të kalë zënë që nuk onë frimën kushtetuse. Kushtetuse edhe graje përmire. Të më angështu, nuk ka thonë, nuk është vendim njëjtë, cikur... Jo, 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 mund të zbatohet në basë të mërreshët 2013, në basë të këtyre 23 rekomandime. Edhe ja, edhe për pikë. Do më kjo vendim, këtu kim vendim të prejnë. Gjukim, pak gjukim është edhe nësën e Ferizoj. Unë pajtona me kretore, që sa vjen, që a i prej kënë që një numër të madhë qëtëtore. Me provu këtë bashkëbisedimi. Kjo, dhe unë jem dakord, këtë po e dhe. Këtë po e dhe. Ja është merë që Kryeministri Republikës Kosovës, Kryeministri që vjen për gjimje stemë, që jetojmë atë që 27 vjetë bashkë, një gjimje... Familën e ka të vjen, vjen që që gjithdo ja vjen. Mësë me thirë kryetarën e komunës të Deçanit, gjithë këtë bota, lajmi në bunë botë. Mësë me thonë, e aktu të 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 Zoti Ramosaj, para opinionet, para qytetarëve për krejt, me i dëgjua kërë ministrë, me dhonë, më morë vesh për mes televizionëve, tha kur ti tha Ramosaj. Duhet dialog, i mrenë që vikë sotë, edhe e politizën këtë qështje. Nuk këtë zënë me thonë, krejt tjetë kërë ministrat i ka pranua Sova, e mos më pranën, nuk është e vërtet. Kjo është politizim, do mëmë, aj po dënë me politizu këtë qështje. Nuk bënë kështë me bubre, nuk është në regullë këtë qështje. Prandaj, bashkëbisedimi, kryeministër, kryetari i komunave, kryetari i komunës së Deçanit dhe kisha ortodokse serbe, ndoshta do të ishte më mirë me kishën ortodokse serbe, me si pale, jo me manastirin e Deçanit. Me kishën ortodokse serbe këtu në Kosovë? Në Kosovë, po në Kosovë, jo, në Kosovë, këtu, me Teodosien, do më të intensifikohen këto biseda, ndoshta edhe gjindë dhe brëndon një farë, qështje cila mund kjetë një rëndole këte që pëllat kryetari një kompromis, por kjo bashkë, kjo jo komunikim i kryeministit me kryetarë të një komune ku këtë bota u bulajmë se nas po dojna me aprovë, kështu pa del kjo. Në fakt nuk është vish problemi kryetarit, ajmar është problemi Kosovës. Po, e përmendëm që është më të gjerë. Nuk është problemi kryetarit. Kështë titular, zëzitat të është ndër problemet kryesore me cëllat përbalësht, zëti Ramosa i përmendit disa arsyje, në fakt. Po, po, thëmë, kë mos komunikim është i të mërë shumë. Po, këthejmë edhe herë, po i këthejmë edhe herë në esencë të vendimit që ka së kushtetuese. I cili është cilësu ma shumë se në 5-6 seanca prej nivellit tonë, që jetojmë për ditë nga qytetë, që është i papranushëm me 100.000 justifikime. Me të ato është një vendimit që ka së kushtetuese. Si i tilë, në gjendin e tilë që forën të këtë qoni, është i papranushëm edhe për mu, nuk e ekzekutoj edhe për komunitetin. Edhe për komunitetin është i papranushëm, është problem. Sikur për shkon për shtotit që dëqoni me metë në një farë
si më thonë, i farkurthi gjeografik mbrana në Republikës Kosovës. E faktikisht, Deçani është në një farkurthi gjeografik mbrana këtij shteti. Jo, kjo ka qenë si kurs gjeografik, nështë edhe për shkak Jo, jo, duke falendëru juve, zotë Televizive, televizive ilegale, tenismave ilegale të kohës, e jo redentista, jo separatista, e prej luftës dytë botërore me ballista, me padalet, e deri te periudha fundit ku Deçani shquhet për nismetar e këtyre përpjekjeve për liri. Dhe në një farë mënyrë kanë herë të krijohet përshtypje se pavarësisht ai intelektual i asaj pjese asje, jeni farë lloj katonore që zot me ta numër në bashkëkush. Prej elitave intelektuale të këtij shteti. Kurkush, unë kam shumë i përcjell këta historian të juaj, kjo është kjo shoqata historianëve të Deçanit, kanë vazhdimisht dalin publikisht dhe i pohojnë ato të cilat ata i shohin si historian. Nuk vetëm zotë Solli, kemi për diçka të qartë. Njerëz që nuk janë veshur me pushtet në këtë vend. Okej. Është mirë mos me u rrëfyj fort për këtë temë. Shoqata historianëve ka drejt. Jo, ka drejt, plotësisht ka drejt. Janë historian. Mirë, po, në unë po e qesë një kontest tjetër. Okej. 2004 ka qenë një diçka fatale që s'është pjellur shqiptarëve. Një diçka fatale që na ka prishur gjithë. Po, shërim gjatë. Po. Edhe hala edhe sot. Edhe çdo veprim pa mend. Ka me që ujnë më litë ujë. Mesajin duhe. E kuptova. Vërbësej që kuptojnë edhe ata që... Zotë Ramosaj, në fakt, përmendë edhe disa kontestet të tjera që keni në raport me kishën, në fakt me manastirin. Ku janë problemet tjera, përmendëm rrugën Plav, ku të ndrojnë papaj dushmëri? Ata shpjegoj më praktikisht për që ti me kuptu një diska. Si mas një uzimi... Po, dhe gjithë shikua si që sim Deçani, sigurisht. Kërkoj fali që u nërtova kështu. Për me kuptu drejt. Shamull dje, ka qenë një moj dita një qëshurë dita ndërgumëtore femive dhe që nga rëthen vete dhe fesën abetarës. Një uzim administrativ i Ministrisë Arsimit thot që në zonësat nuk bërë me dalë jashtë a komune si do mështë të morës vogël dhe të ashtë ti bjen halë ku me shu me bu këtë ekskurzionin. Dhe unë dje kam postu në Facebook-un tamë, që rrjetet sociale, një pamje ku thmit duhet me qu të Gushovë si që është një ambient i shkatrum. Për shkak se mënësiri nuk lënë me bo dhe shkatë mirate. Një pjesë të këtyre thmive duhet me qu të hoteli i shkatrum i Liria, apo Visok i Deçani. Kjo është një farëshqecim të e pas asaj rrugë e kanë pushimur në thmive. Ku me mandat, janë endek fori. Kontesti parë, nëra se hynë në Deçan, edhe se shëtitore Lëmbardit, një shëtitore mrekullueshme që jep vlerat i shteti, do mund e shpërfaqë bukurinat i shteti, te shkon deri në zonën veçant, edhe në zonën veçant nuk ka gatishmëri, pambarësisht që shkon harmoni edhe me ndërtesën e monastirit, edhe me kulturën e ndërshimin, nuk ka disponim, do mund, a ka jep në isaj pozitive kjo që hade, po e bujnë dishka bashkë, jo. E bon shëtitorën tjetër prej gjimnazit, një shëtitorë pashto mrekullueshme që njerës për dalin më shëtitin ta, dhe ty dalin të ndërprejnë të qesin do piramida aty, që mos me bo. Sot në rrugën prej 5 kilometrave që është zone veçant e mbrojtur, te e kije e gropa për shkak se nuk len me asfaltu, nuk len me bo me remeti, me riparimin ta. Manastiri. Frigon, ka nërësirë sepse i ke vesh me leqë. Po i ke vesh me ligjin prej zonës dhe veçanë. Dhe pak më nëllë, e ki fshatin Bëlla. Po kjo shtetë, vetëm fshatin Bëlla, i ka shpal një 4 hero kumëtarë që me drejt i ka shpal. Dhe investimi në këtë fshatë është barizim e zero. Ka investu vetëm komuna. Qofë në isjelës, qofë në ru, e tash jemi në halë që është me quë dhe ndryshimin. Qofë në fshatin pleshe një vendbanim te për i hershëm, i cili s'ka asë rrugas, nuk ka elektrifikim asë kërqohë. Dhe ki shumë resursi. Të mon, hadhe mos më në menën që dikosho ka merët sërëzisht me Deçanin. Për posë kundërshtimeve. Kundërshtimeve të sporit. Ndo një ftesë publike për kërëj ministrit? Iban Saba Janici, që unë e kuptoj për ato që a përpasën këj për borë të botën ortodoxe,
Ne, po nuk e kuptoj njërës të shtetit tim. Që s'ko kuptim, as në atë aspekt. Po s'ko kuptim, po... As bota ortodoksis tjep që të drejtë me kufizu jetën e qytetarëve, ose zhvillimin ekonomik të qytetarëve, sepse fet, edhe këto objektet fetore ekzistojnë në një farë mënyrë në shtapër me lecu jetën e qytetarëve, ja me pengu e me shkatru. Ta shënë se ti e pengon rrugën, e pengon lumin, e pengon në shetitorën, e pengon ku ta dionë se cilin prek që shkëna drejtim, atër nuk për ta kryon që atë indicin që ata egzistojnë për me për të mirë qytetarëve, për të mirë për jetë, absolut. Nuk e kanë disponimin me ta respektu në nevojë tonë. A kur një konvenon, dhe qka pojnë, joj, në më thonë, i docentorë në kanë leju mundet tu, aty në zonën e mbrojtë, ofër manastit, dhe më thonë, gati të atë mulë manastit. Edhe pse është mëna zonës bojtë, po kukur nuk këndenon, unë veç përthamë dhe shto, që jemi në pjesë e fundit, kërruje, zotë Dibet, Kosova është para një sfide të jashtëzakonshme me këtë vendim të kësaj gjykate, ishalla ka njerëz dhe mendje të shëndosh edhe të këta ishë të këse. Unë jam i lindu në 74. Te përmbyllë me këtë fjali. Kujtoj shumë situata ku Kosova ka qenë edhe manzërë, edhe mantelashe. Kujtoj edhe shumë sisteme që kanë qenë diskriminuese, ma pak diskriminuese dhe të ato sistemet gjenocidiale. Kosova, njerëz të këti shtetit që kanë petkun institucional, duhen të jenë të vëmendshëm, të përgjeshëm dhe kompetent për punën që morin. Inshallah. Kaç. Zoti Ramosaj, faleminderit, zoti Kryeziu, faleminderit. Artan e Fatmir, faleminderit. Pra ky ishte debati për sonte. Ju ftojmë të ndroni edhe me tutje me TVN. Natën e mirë.